kuptoj këtë yllin. Fare, po. Ë? Po fare. Jo, për ça i bën këto një herë kështej, një herë andej, një herë... Po fare, më ndari, po pash zotin. Çfarë do të arrijë me këtë gjë, i duket vetja më interesant, më si e kupton ti Nuk e këtë di gjë për fare. shembull? Nuk e di fare, nuk du me analizu hiç. S'është... Njerëzit jo stabil, Është shumë e çuditshme. Ë? njerëzit jo stabil nuk e vlen të Janë të rrezikshëm. analizosh. Janë të rrezikshëm. Të rrezikshëm për veten e vet, se për mua. Po, Kështu në tërësi, çfarë do të... Jo, po... Them, si mund të ketë njeriu qasje të tillë? Po kam njerëz që kanë qasje. As këte, do më thënë, nga mënyra, nuk e di. Po ça duhen, ja thash me zemër atë ditë këtu, i thash mos u përfshim në lojën e kotit.